Spitali Fierit po përballet me fluks të shtuar pacientësh të intoksikuar nga pickimet e insekteve dhe kafshimet nga i gjarpërind e nëpërkat. Shtimi sulmeve nga insektet dhe zvaranikët, tha mjeku toksikolog Lulzim Banushaj, favorizohet edhe nga temperaturat e larta. 8 kafshime nga zvaranikët, 5 nëpërka dhe 3 gjarpërind, të cilët kanë përfunduar do mund të hospitalizuar për arsye të zhvillimeve klinike që kanë bërë. Pacientët janë kryesisht fermer, ndërsa nuk kanë munguar as rastet e pickimeve nga merima nga e zezë. Të gjitha rastet kanë pasur nevojë për hospitalizim, tha mjeku Banushaj. Edhe kafshimet nga dhe pickimet nga merimanga, kemi pasur disa raste, edhe ato me klinik të shprehur, për arsye, ashtu si sa më pak më parë, temperaturat e larta i favorizojnë shumë gjendet toksike. Për arsye se helmi është më i koncentruar, edhe trupi është më i dehidruar. Nëse do të ishin përdorur veshjet e përshtatshme, mundësia e pickimeve dhe kafshimeve do të ishte e pakt. Ndaj mjeku toksikolog i jep edhe disa këshilla. Nuk kam marrë masat që kemi porositur. Përdorimi i dorezave, përdorimi i qizmeve, përdorimi i kominoseve dhe kur ti punon pa mjetë mbrojtës, ai do mund të kafshon të piskon. Shqetësues janë edhe rastet e shtuara të qytetarve që kalojnë në overdose nga alkoli dhe droga me pasoja fatale. Gjithashtu intoksikimet të ndryshme nga alkoolet dhe nga drogat janë bërë shumë të rënda dhe në gjendje komatoze dhe overdoza, sepse vapa i favorizon shumë gjendjet e rënda.